ishte publiku mjaft i mirë, normalisht se pritjet e tilla që po i shihni sonte, po flas për ata që s'kan pas rast të jenë musafir të pallatit, nuk është hera e parë, nuk ka rasti vetëm kështu, por gjithherë me mirë kuptim, bashkëpunim dhe me mikpritje jemi ndarë nga shokët kurdo që i kemi vizitu pallatin e kulturës këtu në Gjakov. Vërtet, komuna Klinës në kretët kapacitetin e vetë kulturor që ka ndoshta gjindet larkë prej Gjakove, po kur njëherë nuk është ndimë një zbrazësi, të e pasën parasysh se kretë atë që ka s'ke mujtën me dhe ne, po se një program kur nga ka mungu, gjithëherë kemë pasë mirë kuptim të tilë, ku shokën nga Gjakova qoftë me programe muzikore, qoftë veçme nga teatri, kanë ardhen, ndoshta atëherë kur i ka kërku Prishtina, kanë lo Prishtinën për një javë, kanë shtyrë dhe kanë gjithë rasën që të vinë në Klinë. Shka dhe tëtë, se ky bashkëpunim duhet të vazhdohet edhe ma të kje. Pastaj, kështu kisha pak mu informu në lidhje me trupën, trupa e teatrit amator që funksionën në kadrë të shtëpisë kulturës Jehona Dugagjinit në Klinë, ka gjenezën e vetë mua tërë kërë ka shtëpia kulturës, vitet 1970, ku normalisht edhe në të vitë është bënë punë mjaft e madhe, po gjithë një ma tepër trupa është përsos, struktura saj është duke filluar prej në zëndëve të shkollës fillore, të student, në zëndë shkollët mes me student dhe një numëri malë i punëtorve. Mjë thotë vërtetë, nënë si drejtori shtëpisë të kulturës nësë një moment s'ka pas nevojnë dhe njëherë që ta marrë ndë një iniciativë, por gjithëherë iniciativët kanë rrjedhë nga shokët e shoqët e normalisht jë mundu me i përkrahën aqë sa kemi mujtë dhe sa në lejojnë mundësi edhe ekonomike edhe organizative dhe tjera. Besojmë se bashkëpunimin më të mire të regon edhe rasti, sepse disa drama cilat i pregaditëm gjetëm rastin që mund në teatrin popullor Gjakovës ti marrim dhe disa shok të cilat nga kanë ndihmuën me punën e tyne, s'kanë kursyja zhja për në ndihmu, si në moment, këj palat në ka dalë në dim. E din shokët në premier, ku e tërë teknika e këti palati, pëthuj se me të malë rëgjin në shtepin e kulturës në Klinë, bashkër e shfaq premiera kësaj dramë. Pastaj, shkruënë në plakatin tonë se gjitha shminkat, maskat, jenë punu për dramë, jenë punu në palatin asim vokështë këtu në Gjakovë, gjërësish në teatrin e Gjakovës. Shka dhe të thëtë, se dhe ne si komunë në vogël dhe ju e zhvilluar, kur kemi bashkëpunim të mirë dhe kur gjindemi afer një qendrë të tilë kulturore, vërtet edhe ne nuk jemi pa kulturë të zhvilluar. Ju falenderoj.